A sa një ke ndjekur skuadrën që ke luajtur në Shqipëri, Partizanin këtë sezon, nuk e di, sigurisht ti ke pasur angazhimet e tua, por si po duket kjo skuadrë me disa ndryshime që prej largimit? Pa tjetër që kam ndjekur disa ndeshje, edhe që atë vit që dolën kampion me Skënder Gegën, ka ndryshu shumë gjëra te Partizani dhe shumë lojtarë kanë ardhur dhe kanë ikur. Por me këtë skuadrë janë këtë çuna 3 dhe besoj se do të edhe akoma pak kohë që të mbetojnë disa lojtarë, sepse fanele Partizani të shumë e rëndë dhe nuk e di sa më ta kuptojnë se qa klubi janë të lujtën, por mendoj se çdo lojtar që vjen aty është një presion i madh, sepse te Partizani vjen për kampion edhe për të fituar çdo ndeshje, sidomos derbin që sonte pritet që të fitoj patjetër, ajo është